Do të shkoj prapë te Elda Menga, është grupi parlamentar i Partisë Demokratike që zyrtarisht ka rënë dakord për të bërë një kallëzim penal në SPAK për kryetaren e kuvendit, ministren e brendshëm, drejtorin e përgjithshëm të policisë, drejtorin e policisë së Tiranës, disa punonjës të paidentifikuar policie, për shkakun se u futën persona të armatosur në kuvend, kanosën me armë deputetët. Elda, është ky vendimi i marrë nga Partia Demokratike vetëm pak minuta më parë dhe shok pranë teje zotin Dash Sule, deputetin e Partisë Demokratike, sigurisht pa xhaketë, të cilën e dogji minuta më parë. Po, si Dorela, në fakt, zoti Sula ka qenë një deputet demokrat i cili ka pasur dinamikat e shumë të sot në oborin e kuvendit, pasi nuk është lejuar për shkak edhe të përjashtimit për të futur brenda në sallë. Zoti Sula, çfarë ndodhi, mund të themi, në kuvend dhe pse ishte ai gesti juaj për të djegur edhe xhaketën? Sigurisht, të gjithë teleshikuesit e televizionit publik Top Channel dhe të gjithë qytetarët shqiptar po shikojnë me sytë të tyre se çfarë situatë është krijuar në parlamentin e Shqipërisë. Po të shikosh që qysh në ora 8 futën brenda deputetët e opozitës, më fal, të majorancës. Apo duke filluar qysh nga ambientet e jashtme dhe të gjithë me kordone, me hekur, me gjithçka, thua ti militarizim total i parlamentit të Shqipërisë. Përpara se të shpjegoj këtë pse e bëra të gjest, po ju them një gjë. Unë kam patur fatin dhe jam dëshmitar i gjallë nga viti 2005 deri viti 2013, kur ka qenë kjo majorancë sotme, opozitat hershme, zoti Braqe, zoti Balla, zoti Gjafaj, zoti Majko, gjithë tjerat, kam qenë dëshmitar i kam parë me sytë mi tavolinat për të hedhura të syra, karriket të hedhura të syra, vuvuzela, bilbila, fshekzjarre, gjithë që atjetë, lutëm pra. Dhe jo, se nga tu ka filluar kjo gjë, lutëm, nga tu fillon. Në një kohë që nuk dënoj kur më tepër se 10 ditë një deputet i opozitës atëhershme. Dhe po ju them që edhe mbrenda majorancës atëhershme ku ishim ne, ka patur kokën nxehtë që të kërkonin ti dënonin deputetët e opozitës, edhe po ju them që zoti Berisha i pari ka qenë njeriu i cili thoshte opozita është hall, në kuptimin që do të ketë hapësirën e vet pa diskutime opozita dhe do të reagojë dhe do të ketë qasjen e vet në raport me majorancën. Në një kohë që këto nuk të lejojnë asgjë sot për të bërë asnjë veprim. Kërkonin interpelancë me ministrin, nuk bëhat. Kërkojnë të shkelin fjalën procedura apo gjëra të tjera, gjithçka që ligji për komisionin ndihmore, ndryshime rregullore në mënyrë të njëjtë, gjithçka më këto i bën në mënyrë të njëjtë, nuk të japim mundësi që ti të bësh edhe një parlament në mënyrë normale. Të lutem. Një ndërgjegjësit që keni kërkuar akte ekstreme ato të mbujimit, a është mbështetur ideja juaj apo jo nga parlamentarët demokratë? Elda, të lutem. Në gjithë dashit atë, ne parlamentu këthujë në një normalitet, se do të isharojmë gjithë qytetarë qytetarë. Mas fati votimit për kodin e zgjedhor, të cilët, pavarësisht që unë nuk kam qenë dakord, ne ka votuar kundra, por u këthujë në normalitet. Çfarë ndodhi? Ndodhi ajo që sa e erdhën në parlament, u këthujë në normalitet, gjykata, vendimi gjykatës qytetuese, i cili as zotohet, as interpretohet, po thjesht zbatohet, u hot poshtë. Pikrisht. Pastaj merr vini Saliani një herë der gota pika ujit në gotën me rastin Saliani që në mënyrë politike, në mënyrë të njëanshme u dënua dhe po ja sfidoi zoti Rama, sfidoi gjithë majorancën. Nëse u që kam qenë 15 vite në sistemin e drejtësisë dhe di qoftë do gjen një qytetar të vetëm të dënuar për kallëzim të rrem, nuk e gjen. Atë. Tani këtu. Ju ishe ndër deputetët të cilët pat mbasën me sytë e... Po, i pash me sytë e mi. Tani, përdorimi armës, nuk u gjyt me armët, që të jemi qartë. Tani, por tentativa keni edhe në video, keni media, unë isha afër aty, ku një efektiv i forcës speciale me skarfanta me mbrojtëse tentoi futi dorën në krahun në Mosgabajon, në krahun e djathtë duke të tij, futi dorën për të zjerr armën, biles e ka shprehur edhe me fjalë që zoti Baçi i mori kapelin, i hoti kapelin aty sepse i rrituan në çastin që thatë e kam këtu armën. A kupton se ç'a ndodh? Ç'është kjo detyrë? Çpun, lutem, çpun ka forcë speciale? Të lutem pra njërë. Jo, jo. Po pra. Blokonin hyrjen e Jo, s'po blokonin fare atë. Sikisht, nuk kishte. Ne nuk dinim gjëra fare, nuk e ke pam kur kthyem ne, kur kokën që pam, policia, forca speciale ishte rreshtuar brenda këtij dhe po bëshin veprime ndaj deputetëve në të kohë. Në një kohë që çpun ka brenda territorit të parlamentit është një jurisdiksionin e gardës së Shqipërisë. Ah, nëse garda do ishte një moment ekstrem që po kërkonin ndihmë gjëra të tjera, nuk kishte pse. Pjesa tjetër e policisë ishte këtë protestuesi normal.
detyra për duke la protestuese për të futur brenda normal detyra policisë. Po ç'pun kishin këto tek deputetët? Dhe u përplasën me deputetët kur ne i thamë ç'pun keni ju këtu policia? Ata më agresiv këtu përplasur, urdhra. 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 Miki, shenjat. Me policinë, aty me forcë speciale që përplasën. Aty. Ç'pun ne thonë largoni ç'pun keni ju? Nuk ikshin. Pra kja të shpunga, pra qiko pra që këto kanë humbar syrën e Elta edhe më vjen kejt tani që do thoni ju po se reagojmë, po ne në njerëz i për mishë gjaku, që të bëjmë ne? Ne të mbyllim gojen, të rrim, të heshtim, po të protestojmë pra. Ti ke as bunkers, ka qenë, s'ka qenë, po ju them edhe një herë më Elta. 2005-2013, deputetet e opozitës atëherë që vishin në gjithë zyrat e kuvendit të Shqipërisë, madje në kafën e parlamentit, madje në lojën e parlamentit, madje atje lart të parlamentit, por nuk kanë drejt rrim në sallë. Kurse ato s'lejnë asgjë. Do vazhdojmë protestën. Kjo është një luftë politike e gjatë, kjo është betejë mas betejë, do ta shikojmë. Ne do ta zhvendosim edhe protestën tonë edhe në Parlamentin Evropian në Strasburg, ku do vëmë me gjithë to pamje, video, gjithçka, të dalin të duket fytyra e vërtetë e këtij regjimi. Do ta bëjmë prezente të gjithë Parlamentit Evropian atje. Kemi takime dhe me komisionet parlamentare të Parlamentit Evropian, do ta tregojmë kjo është gjendja e realiteti. Zoti Rama shkon andej bën hiqet sikur çfarë po bëhet me normalitet këtu. Jo, më jo, nuk është normale fare gjendja këtu. Në raport me opozitën, këto duan ta eliminojnë opozitën totalisht. Unë e kam thënë herë tjetër. Politikisht ato duan mos ekzistojë fare opozita. Okay. Por një demokraci nuk ka logjik më zotri. Është një tren që është majoranca, një tren tjetër që është opozita, dakor, ka logjikën që një tren më përpara që është majoranca, fal, një vagon më përpara majoranca, një vagon më mbrapa opozita, po këto zhduket fare treni i opozitës mos ekzistojë fare, Elda. Dakor, Elda. Jo, më vjen keq në fakt se që shoh deputetin e opozitës edhe zotin Sula që tregon shenjat që i kanë mbetur nga përplasja apo edhe vijimi i aksionit për mosbindjen civile, dua ta përshëndes edhe të falenderoj edhe ty për të dyja bisedat me të dy deputetët. Duke qenë se në kuadër të vijës logjike që po ndjekin deputetët e opozitës, do doja të ishim korrekt dhe të ndalim dhe reagimin e policisë sa i takon video së publikuar nga deputetja Elda Hoti, ku pretendohet nga opozita se një nga punonjësit ka pasur armë dhe ka kërcënuar deputetin Luan Baçi që ne e patëm pak minuta më parë në bisedë së bashku. Do të shohim videon dhe do t'ju shpjegoj se për çfarë bëhet fjalë. Zoti Luan Baçi është me xhaketën ngjyrë bezh. Ky është momenti kur efektivi ka vendosur dorën në të djathtë, siç tregoi edhe zoti Sula, dhe në këtë rast pretendohet nga zoti Baçi se i ka treguar armën në formë kërcënimi dhe prandaj ai është detyruar të marr kapelen nga koka e efektivit dhe ta godas atë. Ky është momenti. Tani dua të jem korrekte dhe po ndaj edhe atë deklaratë të policisë vetëm pak minuta më parë. Shërbimet e drejtorisë vendore të policisë të Tiranës në mbështetjen e fortë së kombëtare të sigurisë kanë marrë të gjitha masat për garantimin e rendit, thuhet, dhe sigurisë publike, si dhe për mbarvajtjen e tubimit të organizuar përpara Bashkisë Tiranë. Gjatë tubimit është bërë thirrje që pjesëmarrësit i drejtoheshin godinës së kuvendit. Shërbimet e policisë, konform ligjit, forcat policore kanë marrë masa për të garantuar sigurinë e institucioneve shtetërore në rastin konkret të kuvendit të Republikës së Shqipërisë, atje ku ka ndodhur përpara kuvendit kjo, për të parandaluar një sulm të mundshëm nga protestuesit gjatë këtij ndaj këtij institucioni.